Ja si fillon dita e një babai. Ma herët e fillojsha ditën me kafe, tash e filloj ditën me kam. Sot Elona ka munu me gjetë kush është personi. Let's go! Hajde. O bo? Unë e tham veç po ose jo, tjetër sa jo. Okej, a jam shqiptare? Po. Okej, a jam artiste? Jo. Aktore? Jo. Komediane? Jo, po njëjtë është. Qa jam pra? Influencer? Pak. A jam gru? Po. A jam... Qysh a jam... Më s'ke... A jam gru? Groje, në qëtash po? Pse ma para burri jam kana? Ej. Shqip... E di. Kush? E dona. E me dane, her pa dane, e me kule, her pa. Tash ti kam e bo qëtë personin, guys, a një të po kush është, a një të po, flit e kallëzoj një tjetër foto, qëtë personin. Ma muj me këqyrë. Jo, kada. Hajde tash. Okej, a jam burr? Po. A jam këngëtar? Jo. Pa, ka një herë. A jam aktor? Jo. Politik? Jo. E çka jam? Artist? Jo, pa marrë parasysh. Pa ka A jam pa ka uesh. A jam në rrjete sociale? Po. TikTok? A kam shumë njerëz që më ndjekin TikTok? Po. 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 A jam shqiptar i Kosovës? Po. A e kam imazhin e mirë, a jam kategoria e Ja, e ki imazhin tepër të tepër të mirë, a? Tepër të mirë. A më do, do më thonë më do njerëz. Kejt dojnë. S'ka njeri që s'do. A jam una? Drejt! Pa shallojnë se këna, që gjete? Ata e dojnë krejt. Imazhin e mirë. Po, dojnë shumë. Ama, jo, hajgare, nuk po du mu shit me në madh, ama ma mor me e qonë. Se nuk janë të kërkan në TikTok, është kështu përveç meje. Shqiptar, kanë një? Kërkan. Unë e dashta ti mos me gjetë. Shumë i fort. A po lujnë edhe një jo? Jo, mos. Po gjeni natë që jam shumë i fort. Po, më vjen Edhe ti e ke gjetë donën shumë shpejt. Po, unë e gjitha e donën se e bone thjesht, unë e bona zarshëm edhe e gjetë, j'accepte pa. E me danne, e pa danne. Mos e prish për pak, mos e prish për pak. Çaj të kënu? Kom. Cila kongë? E po të mos e prish për pak, mos e prish për... Tre ka qita? Po, dje. Dje! Po. Edhe pedim për smash, direkt. Po. Interesant, be. Shumë fonce, Qada. shumë fonce e mirë je. A, po kongët, artist është normal, kongët i ban të mira, unë e mësaj. Ah, interesant. Pse Po, s'me da. kanë sa bëj Fejzullahu ose A, po, me Edën? Nuk janë modern. Shumë Butrinti është më interesant. modern. Shumë klipin e ke këshyrë? Po, e ka bo me një dezert, e ka shamije. Po. Mos e prish për pak. Ah, Një interesant. këmish. Klipin e Rajs Prefit a e ke këshyrë? Jo. Ah, a sa mirë e ka bo. Po. Është një moment është në tavolinë, Ah. edhe është shtrin në tavolinë. A din, shtrimet, edhe kamera e vjen kështu për mi. A mon ekstrem ka dol la sen ka dol Ah, aktuale. ue. Shumë e mirë ka dol. Po. Kongën se kom kqyr shumë, apo klipin e kom Ah, analizu po. shumë. Kongën Qashtu, se ke qashtu ngu? edhe aja me shami si butrinti. Ah, bravo. Qashtu, Okej. okej? Okej. Okej. A, të vazhdojnë aty? Ja, qashtu, po normë qashtu, Hajt, okej? Hajt, hajt, qa. vazhdo, ngore. Po, po. Hajt, ciao. Bye. Bajat. Na kanë ardhur dy ftesa për dasma këtë verë edhe në të dyjat e shkrimin fon jeni të ftuar ama pa fëmijë. Dasma pa fëmijë për mu s'ka jeshi. Kush ngon mas numsës, kush rrëzohet në sallë. Po, dhe, qysh. Unë për ka drejt, ma therën, s'ma therën, unë e djali nuk e la kur, nuk shkoj në dasëm pa fëmijë kur. Po ata e mojnë men dasmën, ne. Këna pa dasma plot, fëmija e mon men. Po fëmija kënaqen dasëm, të mëdhajt s'kënaqen, e bajnë dasma pa fëmijë, pa fëmijë. Ka. Ku ka jeshi pa fëmijë? Që edhe shka s'po qesin të reja seneve, që kjo s'jena for dakord na. S'janë për neve këto sene, dasma pa fëmijë. Dasma me fëmijë, edhe ma shumë fëmijë, se të mëdhajt. Kallzoni në komente, a do të me shku fëmija në dasëm, a jo. Jet, 500 euro ke ble qatë fustan. Po thash me ta bo qefin? Ma bo qefin mu 500 euro fustan. Ja kështë bo like një qikës në Instagram me qëtë fustanin, thash ndoshta fustanit ka pëlqy. A, qa se i ke ble, ja? I njëjti A, është. po, valla, shumë i Po, mirë, shkon, për qato e bona like. Aha, Ja, okej. bravo, Për po. fustana, i sigurt që ke bo like për fustana, Po, po. da, a ke marrë qase? I njëjti është. Hallas, po. Okej. Jo 500 euro, 1000 ble. Të porositi edhe një, pra. A,